Paraditën e sotme janë ndihmuar edhe 150 familje me pako ushqimore donacion nga ambasada e Emirateve të Bashkuara Arabe në Podgoricë. Drejtori i shëndetësisë Kemal Emini ka treguar se familjet përfituese janë përcaktuar në bashkëpunim me qendrën për punë sociale. Kodet e bashkëpunimit me organizatat ndërkombëtare për ndihmë për qytetin ton, kemi edhe bashkëpunimin me Emiratet e Bashkuara Arabe, me ambasadën në Podgoricë, të cilët kanë shfrytzuar rastin që në kodër të muajit qejt Ramazanit të ndihmojnë bashkëqytetarët tonë. Me këtë rast ata kanë shprehur dëshirën me 150 pak, po të ndihmojnë qytetarët tonë. Neve jemi munduar të bëjmë përzgjedhjen përmes qendrës për punë sociale të nevojlive, si dhe të përkushtohemi pak më shumë edhe minoriteteve, duke marrë parasysh sepse nevojat e tyre janë më të veçanta. Kotopako mendohet se do ta lehtësojnë barrën e kryefamiliarëve, ka treguar drejtori. Duke marrë parasysh rritjen e numrit popullatës në qytetin tonë, aspektin mekanik, domethënë shpërngulën për qytete tjera, edhe është mëse nevojshme, edhe do marrë parasysh që kemi edhe në qytetin tonë raste të ndryshme sociale. Për momentin jemi bashkëbisedim edhe me disa organizata tjera, shpresojmë të na konfirmojmë edhe të koordinohemi edhe me to. Kjo është hera e tretë brenda muajit Ramazanit që po ndahen pako ushqimore.